Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti në ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur ka kërkuar hapjen e arkivave të shtetit për krimet e kryera në Kosovë, si dhe mbështetjen ndërkombëtare për këtë. Në tryezën në shënim të ditës ndërkombëtare të personave të zhdukur, kryeministri Albin Kurti tha se kriminalet e luftës duhet të përballen me drejtësi. Shumë përpjekjeve e angazhimeve nga Komisioni Ynë Qeveritar kanë filluar përgatitjet për gërmimet në lokacionin në Kozhle, mes Novi Pazarit dhe Tutinit në Serbi. E shpresojmë që kjo nuk është një përpjekje e re nga shteti serb për të evituar nga agenda e gërmimeve lokacionet e tjera të shenjuara në për Serbi. Deri më tani, shteti serb nuk ka ndarë të vënat nga arkivat e tyre për këtë lokacion. Andaj, ne edhe sot e përsërisim kërkesën tonë për hapjen e arkivave në Serbi. Në bazë të marrëveshjes së arritur me 2 maj të vitit 2023 në Bruxelles, tashmë kemi dërguar disa kërkesa zyrtare për hapjen e arkivës së Brigadës 37 të motorizuar të ushtrisë Jugoslave, përgjegjëse për shumë masakra në Kosovë, sidomos në rajonin e Drenisës. Sot në vendin ton po qëndron për vizit zyrtare ndihmës sekretari përgjithshëm i NATO-s për operacione Thomas Gofus si dhe i dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin perëndimor Manuel Sarrazin. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takime të ndara ndihmës sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Thomas Gofus si dhe të dërguarin e posaçëm të Gjermanisë për Ballkanin perëndimor Manuel Sarrazin. Gofu dhe Sarrazin do të zhvillojnë takim edhe me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Sarrazin ndërkohë ka takuar kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës. Krasniqi me këtë rast ka thënë se PDK është angazhuar çdo ditë të jap kontributin e saj të pa rezervë për ruajtjen e interesit të shtetit tonë. Presidenti i Francës Emmanuel Macron në prag të vizitës së tij në Serbi ka thënë se është mbetet i përkushtuar për zbatimin e plot të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Në prag të vizitës së tij në Beograd, Macron i tha Serbisë se të braktiste politikën e balancimit midis fuqive të mëdha. Ai ka thënë se sa i përket Kosovës, zbatimi i marrëveshjes së Ohrit është i domosdoshëm. Vazhdojmë me lajme të tjera. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takim lamtumirës shefin e misionit të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë në Kosovë, ambasadorin Michael Davenport. Në takim, presidentja Vjosa Osmani ka vlerësuar angazhimin ambasadorit Davenport në krye të OSBE-s në mbështetje të përpjekjeve për forcimin e demokracisë, të drejtave të njeriut dhe sundimin e ligjit për të cilat Kosova po të tregon progres të vazhdueshëm, theksohet në njoftim. Komisioni qëndror i zgjedhjeve ka miratuar listën e qendrave të votimit jashtë vendit tonë, numrit të vend votimeve dhe numrit maksimal të votuesve, ku janë 22 shtete, 35 qendra dhe 47 vend votime që mund të përdoren si qendra të votimit, ka njoftuar Burim Ahmetaj nga sekretariati i Komisionit qëndror të zgjedhjeve. Ai po ashtu ka thënë se përcaktimi numrit të sekretariatit nuk përputhet me propozimin e fundit të ministrisë së jashtme dhe sipas vlerësimeve konsiderohet që numri votuesve në për vend votime të jetë sipas asaj çfarë ka propozuar KQZ e jo sipas përcaktimit të numrit të ministrisë së punëve të jashtme. Në veri të Mitrovicës është hapur posta e Kosovës. Ministrat
Artane Rizvanoli dhe Elbert Krasniqi, të cilët morën pjesë në hapje të degës së postës në Kosovë, thanë se gjithsej do të hapën 9 pika të postës së Kosovës në veri të vendit. Hapja e degës së postës në veri është përcjell me brohoritje e fishkëllima nga një numër i vogël i protestuesve serb, të cilët kanë kundërshtuar hapjen e postës në veri të vendit. Është të jetë me rëndësi për ne që të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës të kenë qasje në shërbime cilësore dhe në kushte të barabarta. Në fakt, kjo është edhe detyrim i postës si operator nacional i shërbimeve postare, edhe jemi shumë të lumtur që posta po arrin këtë mision ta përmbush. Në këtë pikë, gjithashtu kemi një pikë të Telekomit të Kosovës, i cili pasi që ka siguruar një rjet cilësor në të gjithë territorin e vendit duke përfshi edhe në 4 komunat veriore, tani ka edhe pikat e shitjes në pikat e postës, ku qytetarët do të mund të shërbehen shpejt dhe lehtë. Përveç këtyre, qytetarët mund të kryjnë edhe pagesa edhe kombëtare, edhe transfere ndërkombëtare. Këtë mëngjes bashkë me ministrin Artane e bëj këtë vizit edhe e shohim hapjen në pikës së 9 të postës në veri të vendit, ku qytetarët e kësaj zonës kanë tashmë më shumë mundësi për të pranuar shërbime edhe për të bërë pagesat e ndryshme që jënë të obligueshme për dëshmërinë e tyre. Kjo është të rëndësishme, sigurisht do të vazhdojmë me aktivitetet e tjera si qeveri Republikës Kosovës në lehtësimin e jetës qytetarëve në gjithë Republikën e Kosovës. Vazhdojmë me lajmet tjera. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se krahasuar me 3 vjet më parë në vendin tonë është rritur punësimi për 20%. Në ceremoninën e nënshkrimit të kontratave me përfituesit nga programi për zhvillim rajonal të balancuar, kryeministri Albin Kurti tha se mbështetja e bizneseve ka qenë vazhdueshme dhe e lartë. Qeveria e Republikës Kosovës është përkushtuar që të mbështesë sektorin privat, i cili është një faktor i rëndësishëm i punësimit dhe i rritjes ekonomike në vendin tonë. Krahasuar me vitin 2021, tash që po flasim në vitin 2024, brutoprodukti vendor është për 1/3 më i lartë, ndërkaq që buxheti shtetëror vjetor është për 35% më i lartë. Sigurisht që kjo është përkthyer edhe në punësim të shtuar. Krahasuar me para 3 viteve, në Kosovë është rritur punësimi për 20%, përfshirë këtu dyfishimin e të rinjve të punësuar. Me këtë program, na po investojmë në të ardhmen të Kosovës, duke siguruar që asnjë rejon dhe më gjër të mos mbetet prapa, dhe që mundësi të jenë barabart për të gjithë. Kryeministri ka qenë i gjithmonë një mbështetës i fuqishëm i zhvillimit të qëndrueshëm dhe të balancuar të Kosovës. Nën udhëheqjes e tij, ne kemi punuar për të siguruar që fondet publike të përdoren në mënyrë të drejtë dhe të transparentë. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka vazhduar gjykimi ndaj krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dëshmitari 82 i prokurorisë ka rifiluar dëshmin këtë mëngjes. Ashtu si dje, edhe sot dëshmia e këti dëshmitari është mbajtur tërsisht me dyert të mbyllura. Ndrojmë temë, policia e Kosovës gjatë një operacioni policor ka konfiskuar mbi 40 paketime me substancë narkotike të dyshuar të llojit kokainë, para dhe armë zjarri. Policia e Kosovës ka njoftuar se ka arrestuar 2 persona që në bashkëveprim dyshohet se janë marrë me veprën penale blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të paautorizuar të narkotikëve të llojit kokainë. Ushtria izraelite ka ndërmarrë një operacion ushtarak në Bregun Perëndimor që po e zhvillon për të dytën ditë me radhë. Sekretari i Përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres ka thënë se zhvillimet e fundit janë të jetë brengosëse, ndërsa përfaqësuesi i IBE-s për politikë të jashtme ka bërë të ditur se Bashkimi Evropian do ta nisë një proces për vënien e sanksioneve për disa nga ministrat izraelit për shkak të gjuhës së urrejtjes ndaj palestinezëve.
Ushtria izraelite ka thënë se në ditën e dytë të operacionit të saj në bregun perëndimor ka vrarë 5 terrorist të cilët ishin fshehur në një xhami në qytetin Tul Karm. Ushtria izraelite këtë veprim në bregun perëndimor e ka quajtur si operacion kundër terrorizmit dhe ka thënë se ka gjetur armë në përlokacione që shfrytëzoheshin nga grupet e armatosura palestineze, përfshirë një dhomë komanduese dhe një laborator eksplozivësh brenda një xhamie. Ndërsa organizata Hamas e ka konfirmuar se 6 luftëtarë të saj kanë humbur jetën në Jenin, një nga 4 qytetet palestineze të vëna në shënjestër nga ushtria izraelite. Rreth situatës së fundit në lindjen e mesme dhe ndërmarrjes së operacioneve të ushtrisë izraelite edhe në bregun perëndimor, kanë reaguar edhe sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, dhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme, Josep Borrell. Guterres ka bërë thirrje për përfundimin e menjëhershëm të operacioneve të ushtrisë izraelite në bregun perëndimor. Në një postim në platformën X, Guterres ka thënë se zhvillimet e fundit atje janë të jetë brengosëse. Ndërsa përfaqësuesi i BE-s, Borrell, ka paralajmëruar për zgjerimin e luftës përtej Gazës. Burimet palestineze kanë thënë se ushtria izraelite ka shkaktuar viktima dhe dëmtime të shtëpive dhe të infrastrukturës në Jenin, Tul Karm, Nablus dhe Tubas. Të nderuar shikues, ndoset lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pashim.